Vazhdoni qëndroni me hashtag Gjesi, ne ende nuk kemi as drejt fundit e emisionit, sepse ky edicion special i hashtag Gjesi do të rali shumë i mbushur, dhe pas këti refimi emocionues të Fatmir Limaj, do të shkojmë në Skenderaj, aty ku na pret Aurora, për të realizuar lidhjen e saj direkte, para se të ndalemi tek biseda e dytë këtu në studio. Aurora, për shëndetje, mirë me ngjez, për ty, dhe urime festa, qëshja urova dhe donit për të auroj edhe ty tash, uroj që për më dëgjan, Aurora. Po shpend përshëndetje edhe për ty edhe për gjithë shikuesit e televizionit shtat. Jemi këtu në vendin ku bërën patriotizmi, dashnia për vend, ma, në krejt vendin, në krejt Kosovën, në krejt botën ku ka shqiptar, po Skënderajin e njohim si të tillë. Gjendemi këtu në sheshin e Skënderajit, saktësisht para shtatorës Adem Jasharit, ku edhe mbrapa me po qëndrojnë shumë zyrtar, kryetari i komunës, bashkë me ekipin e tij, gjithashtu edhe shumë qytetar të Skënderajit dhe vendeve përreth, ku po presin që të bëjnë, që të dhurojnë të vendosin lule në fakt tek shtatorja e Adem Jasharit. Nuk po e di, nuk kemi marrë as leje as kur gjo, pasi që gjithë shka ndodhe shumë shpejt këto, dhe qëllum pahiri tek kjo pjesë. Auror, uroj që nuk ngurojnë me i tërgu emocionet e tyre dhe me folë para kameras të shtarqit pak në këtë ditë ka ishtë rëndësishme qytetarët. Kështu që s'po besoj që ka nevojë me marrë leje, urojmë që janë disponim me na folë pak dhe bëjmë për jashtim prej atyre me i largu kamerën. Bëjmë tentativë, ndoshta shumë të vogël. Po shpend, ndoshta kryetarin, po e shoh që është njëherë duke biseduar të kshyrim në ndonjë qytetar të vendit. Përshëndetje zotri. Si jeni? Ja, okay. Mirë më ngjaz. Si jeni? Apo s'po na fol ka vendosur. Si ju mund më fol? Mirë më ngjaz. Urime Falënderit, urime dhe ju. A na tregoni pak ndjenjen e kësaj dite? Sigurisht është ndjenjë veçantë. Një akt që ka ndodhur në 2008-ën, që pak kush e ka mendu këtë. A na tregoni pak edhe qysh, a e kujtoni shtatë me shkurtin e vitit 2008, a ditë kur edhe veç u shpallë, ato ndjenjë, ato emocione? Sigurisht ka qenë ndjenjë pa përshkrueshme. Gjithë të kemi përjetu atë, dhe nuk është një kohë e kalume shumë e largë. Panim dire, që? Lutem. Auror, e di që në këtë rastit janë vështira, ka njerë, sidomos kur zgjerë, mos me folë para kameras, dhe vetëm ata që kanë punuar në teren, dhe e dim se sa vështirë është kjo, e dim që është, po si do që tjetëm në Auror, kom besim të ti, dhe e dim që ja arin ti, kështu që edhe kryetarin me dashtë Aurora. Po shpend, që shë dhe tham, na pranoj edhe kryetari Skënderajit. Pa tjetër. Përshëndetje. Me klasiv, përshëndetje. Urime festa. Urime edhe... Falim dirit shumë, urime edhe gjithë juve edhe qytetarve të Skënderajit. Kryetari, na tregoni pak për këtë tash farë është duke ndodhë në sheshin e Skënderajit. Pashtë në kuadrë të festës tash për tradicionale që organizujem si institucione lokale, është, do thonë, homozhet të para busit Adem Jashari, pasaj vazhdojmë në kompleksin për kujtimur në Prekaz, pasaj në Mori, kemi edhe vente tjera, besoj që dhe të nga përcilën dhe të shini. Po, për që ta kemi anë, Skënderaj, me ju përcil aktivitetet. A na tregoni pak edhe ju si banor, s'po flasim si kryetar, po si banor i këti vende, sa emocione ju në gjallë? Natyrisht se ngjall emocione për faktin se para se gjithash themelusi i shtetit, presidenti tha që se nuk është në mesin tonë, marë parasysh se këtu pikërisht këtë vend ka fillu lufta, ka pas shkatërimet në mëdha, dhe më thonë ka viktimat në mëdha, ka familje dëshmorëve shumë, që dhe më thonë në tanë si e bojnë ne kontribut jashtë zakonëshëm për ditën e sotit. Prandaj, sëtë krahas urimeve ka edhe ndjenja e përzirë që egzistet në flasë tash si qytetarë. Për atë edhe tash. Po datën 7 meshkur 2008. Edhe po ju lojmë. Jemi tash të... Okej, më falje. Janë pra në këtë pjesën ku janë duke e bo homazhe. E kemi edhe ish kryetarin
zëri Sami Lushtaka, Lushtaku. Okej, okay, Auror, munde me vazhdu ka sheshi dhe me i pa dhe me i marë dhe qytetarët? Sepse po i shojmë edhe takimet e para që realisht... Pak ma gjallë, e! Okej, okay, këto janë lidhje direkte dhe këto janë deklarata dhe momentet spontane që i karakterizojnë dhe pse realisht i bëjmë këto lidhje direkte, këto janë arsye që i kushtojmë ka shrenci lidhjeve direkte... Zotë i lushtak urime e festa. Hajde, fëmde, shumë urime dhe juve. Ana, tregoni pak emocionet për momentet që i keni në këtë ditë. Po realisht sot nuk është një ditë e veçantë për ne, është një ditë vërtet që shumë gjenerata kanë prit dhe kanë vdek me sy hapur që ne po Kosovën kështu qysh është sot, më dhënë me president, me kryeministër, me polici dhe me FSK. Kjo pjesa pozitive, po është edhe kjo pjesa tjetër e rëndë për neve, sepse shumë shoktun që kanë luftu, nuk e patën fatin që sot janë dëshmuar një pjesë e madhe, janë dëshmuar po edhe një pjesë tjetër që është në Hagë, pa drejtësisht, unë mendoj që Kosova dhe Tabura nuk e kanë meritu që sot janë pa drejtësisht në Hagë. Kështu që janë emocionet të përzime, unë po shfrytëzoj rastin, në mund që të qavëroj të gjithëve pavarësisht në Kosovës, pavarësisht. Faleminderit shumë, zotë. Faleminderit shumë. Shumë mirë. Do me thajnë e patëm... Eja, bo më bashkë të të. Edhe zotrin Sami Lushtaku i cilin nuk e arroj që ti përmend edhe shokët e ti me cilet ka qenë në duft. Auror, mundemi, po, mundemi ndërshda dhe mu largu nga kjo ceremoni, sepse të rëndësishme tashme i kemi edhe mendimet e qytetarve. Marim do një qytetar potencial të mundshëm që kësh mujt me folë dhe imi gati e përpozojmë këtë lidhje direkte për sëtë. Auror, bashkë para ceremonisë ke dojnë, duke me prezentu këtë ceremoni. Edhe pse s'kemi shku për ceremonia, ta bëjmë qartë. Ta qartësojmë që s'kemi shku atje, kemi shku për qytetar. Auror, po mduket po e kitë nevesh me t'lonë me shiu ceremonin. E vërtet, po krejt qytetar janë këtë pjesë. Auror, ta komi ma vonë atër, për t'let lirë. Ta komi ma vonë nga prekazi në një lidhje tjetër direkte. Faleminderit shumë, Auror. Okej, okay, po i shojmë edhe pamjet nga Skënderaj atje, nga komuna, ku po i shojmë edhe ceremonitë e para ja dhe vendosja e luleve tek shtatorja Adem Jashari, kështu që kaq kishim sa i përket kësaj lidhje direkte.